Shtatorja e shën Mohilli ndër të paktat objekte që mundi t'i shpëton të rreziku të zhdukjes gjatë regjimit monist, u rikthye edhe një herë në vendin e saj në katedralin shën Shtjefni të Shkodrës. Inaugurimi i restaurimit të shtatore së punuar nga mjeshtri Dromeno, si dhe bekimi i saj u bë gjatë meshës së shenjtë të celebruar nga arqipeshvi metropoliti i diocezës Shkodër-Pult, imzot Angelo Masafra. Pas meshës së shenjtë, në sallën Kardinal Mikel Kolici u zhvillua takimi shkencor i Dromeno dhe Kisha e Malle me studiues dhe ekspertë të arteve pamore. Imzot Masafra u shpreh se vepra i Dromenos e pasuron kulturën shqiptare dhe katedralen në veçanti. Është një vepër madhështore që një prej artistëve akademitëve tona më të famshë, Kori Dromeno, ka bërë. Dhe dedu që keqë përdoro gjatë të komunizmit të ishe krejtë një shka të rrimë. Për këta edhe është një vlerë artistike e fetare së bashku, e të qërore, që pasuronë kulturën tonë, pasuronë katedralen, që Mihilli është, ka do më thënë një etimologjike, kush është si Zoti. A i mbronë hyunin e Zotit. Nuk ka tjetër Zot përveç një. Tërë, nëse ne duam pacën, duam të mirë, pavarësisht nga fetë historike, duhet të adorojmë, ndërojmë Zotin, e ata që në flasin dhe veprojnë për Zotin. Shemihili ka mundur shejtani me shpatë, e ka dhe një bilancë. Studiuesja Eleni Laperi u ndal në lidhjet e hershme të Idromenos me veprat kanonike. Lidhja e Kolidromenos me krijimtarin, që i merr tematikat nga Bibla, i ka fillon që herët që dhe është zakonisht e përmbledhur pjesa më e madhe e saj në fundin e 1800-s. Fatmirësisht ka pasur këtë mbështetje nga Kisha Katolike, e cila ka qenë mecenatja e tij dhe i ka dhënë mundësi Kolidromenos të punoj si artist, si që punonin artistët në të vërtet. I ka dhenë mundësi të studioj tematikat, i ka dhenë mundësi të bëj skica, të bëj fotografi, të ndërtoj kompozimet në studion e ti në filim dhe pasaj ti hedhë ato në piktur ose në skulptur. Në këtë takim shkencor u evidentuan disa nga cilësitë e mjeshtrit Kolidromeno përmes punëve të tij në fusha të ndryshme.